الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد فالمدريمي تكون الله سبحانه وتعالى أتى فلم درائم ذبتم بريتي فالي ذنديه ما كركويم كركويم قال الله سبحانه وتعالى چتنا مبرون نغا ذيست كتشيا ذن نغا مكاتت تونا dhe salavatet dhe selamet ja dërgojmë njeriut më të zgjedhur në rruzullin toksor, mbi shpirtin më të pastër, mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me mirësi deri në ditën e gjykimit. Të pranishëm vëllezër, selamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazdojmë me serialin e ligjëratave tregime të bukura, ku do të marrim sot për pjesën e ditë të ligjëratës të Salihut, i cili ishte pejgamberi arab, i dyti pejgamber arab, ku ai u përpoq dhe mundoi me metodologjitë e tija që t'i thret në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, por se populli i tij u rebelonte vazhdimisht dhe nuk e afronte dhe nuk ishte i përkushtuar ndaj fjalëve dhe shpalljeve që i vishin të dërguarit të tij Salihut alayhi salam. Allahu azza wa jalla thot: "Wa qalu innama an Kalu innama anta minal musahharin." Ata populli i tij i than, ti je i magjepsuar. Pasi që erdhen, do të thonë argumenteve, i than se ti je i çmendur dhe ti je i magjepsuar. Kalu innama anta minal musahharin. Ma anta illa basharun mithluna. Ti nuk je tjetër përposa një krijesë, një njerëz sikurse krejt një. Ashtu se mushrik vazhdimisht kërkonin që të jetë pejgamberi diçka jo nga fisi i tyre, po të jetë diçka tjetër. A? Than Illa ma anta illa basharun mithluna, ti nuk je vetëm si një njeri sikurse ne. Fa'ti bi ayatin in kuntum min as-sadiqin, atë na bjen një argument, na bjen një mrekulli që ne të besojmë se vërtet ti je i drejtë dhe ti je besnik dhe nuk je gënjeshtar. Qala hadhihi an-naqa, tha që kjo argumenti juaj do të jetë çka, një deve. La shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, kjo do të pinë një ditë dhe ju do të pini një ditë të caktuar. Pra ditën që do të pini ju, atë ditë nuk do të pini devja. Ditën që do të pini devja, ju nuk do të pini ujë, po atë ditë do të pini qumsht. Edhe devja atë që madhe dhe atë shumë ka pas qumsht, sa që ka qenë e mjaftushme për të gjithë poplin e Themudit që ti furnizon nga qumshti i asaj deve që ishte mbrekulli prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla thot pastaj wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabu yawmin adhim, dhe mos ju afroni me të keqe, mos e tremni gjat ajo kur ajo pin ujë, mos e pengoni, mos u sillni me të keqe, mos e mbytni, mos i bëni dëm asaj deve, mos ju afroni pra me të keqe. Pasi që i tha Salihu alayhis salam, i threti popullin e tij në adhurimin Allahu subhanahu wa taala dhe në nënshtrimin ndaj shpalljes së tij, e pan se këta nuk kuptojnë me fjalën e shpalljes se kjo është pejgamber, atëherë ju tha popullit, si un të jem i vërtetuar tek ju se un jam pejgamber? Ata i than me një kusht. Çka është kushti? Than apo e shef çat shkëmbin e madh, një prej shkëmbëve të mëdhej. Prej këtij shkëmbit ta çosh këtë shkëmbin, edhe dale një deve, jo vetëm se deve, po del një deve e madhe, gjigante, që nuk i përngjon as një devës tjetër, dhe kjo deve tjetë 7 zone. Jo vetëm 7 zone, po tjetë edhe 10 muj pak para lindjes. Që pasi që dale jo devja, për një herë dhe të linde. Kjo ishte, dhe më thonë, kërkesa e popullit që ta besojnë. Qka ju tha Salihu a.s.? Nëse unë e bëj këta, nëse Allahu Azza wa Jalla asjell këtë mrekulli, këtë mucize prej Allahut, që ju të besoni, atë të besoni, than po. Atëherë Salihu alayhis salam i fali direqat dhe i ngriti duar dhe lutja Allahun subhanahu wa taala që Allahu Azza wa Jalla t'ju plotson duan, kërkesën që në mënyrë ata të besojnë se kjo është vërtet pejgamberi Allahut subhanahu wa taala. Në momentin kur bëri dua dhe doli ajo devja dhe u qa i shkëmbi, ashtu si shtregojnë tek djetar të tefsirit,
që disa nga mufesirinët thënë se është nga israeliotët, se nuk ka bas në Kur'an dhe në sunnet se ka qenë, do të thotë, devja me shtazanin e saj dhe me fëmin e saj. Por të cekët vetëm se është një deve, ne katullah është një deve që Allahu subhanu wa ta'ala e ka kryuar për argument për ta. Edhe kur Allahu subhanu wa ta'ala jo pranoj duan salijut a.s. dhe doli kjo devje e madhe dhe e pan devën se që shpëdel nga shkambi po qa dhe pëdel një devje e madhe, një kryes gjigante që Allahu subhanu wa ta'ala e bëri ato që tjetë mbrekulli për ta, që të besojnë se me dëvërtet kjo është pengamberi Allahut, para mendojnë shumica e tyre nuk besuan për pos një pakice vogl, e mohuan. Dhe kjo i njën rastit kur pengamberi sallallahu alaihi wasallam Mekë i thiri kureshët se është pengamberi Allahut, ata i than vërtëtoj e ti vetën tënde, nëse ti e besnik në asjel neve një mogje dhe një mrekulli. I tha pengamberi sallallahu alaihi wasallam, çfarë mrekulli e doni? Tha mrekullin, një mrekullit madhe, para mendoni kërkun më shikët e Mekës që pengamberi sallallahu alaihi wasallam ta qanë honë. Ju tha pengamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, nëse vërtet ndodhë kjo dhe qatë hana, a do të besoni? Tha gjithë se si do të besoj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i griti duart, o Zot, tha, plotsoje këtë mbrekulli. Dhe e bëri me dorë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, u qa hana në dysh. Deri sa Xhebel Beni Kubejs, që u qunte një kodrë e madhe në Mekë, e pan kur u qa hana, e pan kodrën mes hanës. Edhe kur e pan ata, a besun? Ja. Çka thot Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Qamar? Thot iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Është afru kiameti, është afru çasti kiametit, pra prej shenjave të kiametit, wa shaqqa al-qamar dhe u çohana. Do thon kjo prej shenjave të kiametit, se një ndër shenjat e kiametit është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe një ndër shenjat e kiametit që është ka fund, nuk ka pejgamber dhe është kiameti afër, është çarja e hanës. U në shëkë kalë kamer. Pas të e që kanë thonë mëshik, u a i njërau ajetën ju aradu, u a jakulu sihrën mustemir. Ata, kur e pan këtë argument, këtë mrukullit Allahut subhanu tala, ja këthin shpinën, u rebulluan, mohuan, u a jakulu sihrën mustemir, thanë kjo një sihrë shumë i madhë. Ki arë me një sihrë të madhë, ki arë me një sihrë të vazhdu shumë, qëfar sihrë i madhë, kur s'kim në pak të sihrë? Për në me ka një sihrë i bazi madhë. Ti e pengamber, si që i thanë Salihut a.s. Ne të besojnë në ebë një mrekulli. Ja pruni dedhe në Allahut subhanu tala, ata nuk besuan, ashtu si që pengamberi s.a.s. e qajti honë që është shumë e madhe, që është një argument për argumentive të Allahut, wa min ajeti të Allahut për argumentive të Allahut, e shemsu al-kamer, është hana dhe djeli. Për argumentive që aludon në krijuesin e vetëm të Allahut subhanu tala, e qanë krijesën për krijesën matë më dhe gjigante që i ka kriju Allahu Azza wa Jalla, me gjitha ta të thënë se kjo është sihrun mustemir, është një sihr i vazhdushëm, një sihr që ditëshëm, një sihr shumë i madhë, me gjitha ta për sëri ata nuk besuhan pra këtë si mrekulli për Allahut subhanu tala. Dhe Allahu Azza wa Jalla i thot për nga mberit alisratu wasalam në Kur'an, fa innahum la yukadhibunaka, surat al-Araf ajeti 33. Çka thot Allahu? Fa innahum la yukadhibunaka, o Muhammed, ata ti nuk përgënjeshtrojnë. Walakin bi ayati llahi yajhadun, walakin adh-dhalimina, porse mizorët, kriminalët, bi ayati llahi yajhadun, ata i mohojnë argumentet e Allahut. Nuk është qëllimi me të përgënjeshtru ti, po qëllimi është të përgënjeshtrojnë ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Fa innahum la yukadhibunaka, ata nuk përgënjeshtrojnë ti. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, por ata kriminalët, mizorët i mohojnë argumentet e Allahut subhanahu wa taala, pa kjo është ajo qëllimi i tyre. Pra si të sekëm, Allahu Azza wa Jalla e ka pru këta në Kur'an këtë ngjarjen e Salihut alayhis salam dhe ka tregu mrekullin që e ka pas me veti Salihu alayhis salam devja, por nuk është cek në librin Allahut, në Kur'an, e as në sunetin e pejgamberit sallallahu alayhis salam se ajo devja ka dalën prej shkëmbit, është çoh. As nuk është cek Kur'ani dhe suneti se ka qenë 7 zone, e as nuk e cek Kur'ani dhe suneti që ka lindën pas asaj, do të thot devja dhe ka pas deve të vogël. Kjo nuk është e vërtetuar në Kur'an e sunet, po kjo është prej israeliatëve që e kanë sjell pra mufesirin, komentator të Kur'anit, për ta spjeguar dhe për ta dhënë kuptim më të gjerë.
Dhe si që thamë, kjo devje ka qenë, dhe më thonë, gjigante e madhe, që me të vërtet tër popli Themut ka mpi qumsht, një popël komplet, pre e soj devës, atë ditë pa ndërprej ka pas qumsht, dhe kjo ka qenë një mrekulli për mrekullijeve të Allahut subhanu wa ta'ala, që Allahu Azza wa Jall ja dërgoj poplit Themut. Pastaj Allahu Azza wa Jall e quiti Naqatullah, tha, është devja e Allahut, devja Allahut. Disa për tyre kanë thonë, çka do të thotë devja Allahut, kur Allahut don ta t'i jep vlerë dhe t'i jep nder, i thotë se është devja Allahut, apo ruhullah, apo shpirti Allahut, apo bejtullah, apo shtëpia Allahut. Por ata, Allahu subhanu teala tha, naqatullah, është kjo devja e Allahu subhanu teala. Si që Allahu Azza wa Jall, kur të regon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith kutsi, ku thotë Allahu subhanu teala, e saumu li wa nazibi, agjërimi është për mua, agjërimi është i imi. Namazja nuk është i Allahut, kretjon të Allahut. Po për t'i dhënë vlerë, për ta madhru diçka që është shumë e madhe dhe shumë e shenjtë, Allahu subhanu wa taala tha, e saumu li, agjërimi është i imi. Edhe tha, naqatullah, tha, kjo është devja e Allahut subhanu wa taala. Disa prej tyre kanë thonë se pse është e quajtur devja Allahut, disa kanë thonë se kjo deve nuk ka lind as prej mashkullt femrës, që tjetë deve, sikur e zakon, por është një mrekulli. E dyta kanë thonë se nuk ka pronar kjo, nuk ka arpe askundi, por Allahu subhanu teala e ka krijuar këtë devën vetëm. Dhe nuk ka pronar, dhe tjetra thonë se kjo deva ka dalë prej shkombi, nuk ka dalën prej devës femër, por ka dalë prej shkombi, për atë kjo është devja Allahut subhanu teala, dhe pse të gjitha janë të Allahut. Disa prej tyre kanë thonë se tre gjëra Allahu subhanu teala i ka kriju pa shembull. Një prej tyre shpallës Nuhu alayhiselam, kur e ka ndërtuar anin në tufanin e madh, në vërshimin e madh, që i ka përballu këtë atë vërshim, nuk ka pas kse anije si anija e Nuhut, as nuk ka pas si shkopi Musaut alayhiselam që është shëndruar në gjarpër, edhe as nuk ka pas sikur devja Salit, e cila ka dalë nga shkëmbi, që s'ka s'është as nga femra e as nga mashkulli. Allahu subhanahu wa taala thot, hadhihi naqatullahi lakum aya. Kjo është një devë e Allahut, është mucize mrekulli për ju. Ayatullahi lakum. Fadharuha ta'kul fil ardillah. Edhe lëreni në të hanë, në të kullot në tokën e Allahut. Pra kjo mrekulli e Allahut, kjo devja që e ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, ja ka dhënë juve mucize, ju nuk duhet të kujdesni për ushqimin e saj, e as për pijen e saj, e as që të kujdesni për ushqimin e saj. Kjo është devë e Allahut, naqatullahi aya, është argument. Fadharuha ta'kul fil ardillah, dhe lënini të han ushqimin e tokës, që Allahu subhanahu wa taala e ka nxjerr nga toka bereqetin e Allahut pa kujdesin e juve. Do të thonë pa mundin e juve. Wala tamassuha bisu, dhe mos e afroni asaj devi me të keqe, fa ya'khudhukum adhabun alim, se do t'ju kaploj një dënim i dhëmshëm prej Allahut subhanahu wa taala, për Allahu azza wa jall ja u tërhoqi vërejtjen për popullit Themut. Allahu azza wa jall thot për ta, kadhaba Themudu bin nudhur, populli Themut i përgënjështroj pejgamberët. Fa qalu abasharan minna wahidan nattabihu innahu lafi dalalin wa sa'ir. Fat ata pasojmë një person i cili ka dal nga ne dhe pretendon se ai njeri është pejgamber, edhe ta pasojmë, thonë se e pasojnë nejna në një dalalet mizor, në një humbje mizore, nëse e ndjekim këtë personin si pejgamber. E ulkje dhikru alehi min bejnine, ajo është shpall ti personin në mesin ton, kete ka zgjedhë Allahu, si që kanë thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, u shek, a ku e gjeti, a bashkët Muhammedin e gjeti me zgjedhë, a zgjedhë dhe një tjetër, Allahu azza wa jall, ja'lamu haythu yaj'alu risalat, Allahu e din se ku e qonë pejgamberllëkun e ti. Çka kanë thonë pastaj, bel hua kadhabun ashir, kanë thonë kjo një gënjeshtrar i madh, kjo është një gënjeshtar i madh, kadhabun ashir, edhe mendje madh. Se ja alemune gëden, men il këdhebu el eshir, Allahu thot dhe ta shohin ata nesër, së shpeti nesër, dhe ta shohin se kush është për gënjështar i math, edhe kush është për atyre që rejnë edhe mendje math. Pastaj vazhdoj kjo një ko deri sa ata popli që ishin mizor, që ishin kriminel, i bën një kurth për ta mbytur devën, krijesën, mrekullinë Allahut subhanallahu. Allahu po ia sjell një mrekulli që të besojnë, ata të shdojnë të rebelohen, edhe lënë që pejgamberin po refuzojnë, shpallën Allahut për edhe argumentet e Allahut, edhe mucizat mrekullitë e Allahut, doin që ata të zhduken. Ata të cilët nuk besojnë Allahun subhanahu wa taala. Çka ndodh? Thot Allahu subhanahu wa taala, fa aqarun naqata. Ata
e mbytën devën, e therën devën, wa atau an emri rabbihim, dhe u larguan nga porosit e Zotit, nga dispozitat e fejt që Allahu subhanu wa ta'la ja u dha atyre, me krye lartësi, u larguan nga dispozitat e Allahu. Wa kalu ja Salihu, i than, o Salih, i atina bima ta iduna in kunte minel muselin, hajde na bjen tja dënimin, na sjell neve dënimin nëse më të vërtet je i dërguar i Allahut. Fetina, ja Salih, o Salih, na bjerti argumentin që Allahu po thot nëse ju e prekni këtë deve me të keqe, nëse ju e mbytni, atër ka me në ardë dënimi, atër sjell e dënimin o Salih, nëse ti vërtet je i dërguar i Allahut. Tregojnë mufesirat se ngjarjen për ta mbytur këtë devën janë dy ngjarje. Njëra e para prej tyre është se ka qenë një grua e bukur e cila është quajtur Saduk bintu Muheje. O konë shumë e bukur dhe e ka njofë një person i cili është shumë i fort trim dhe nuk tutët mesin e Themudit që ka qenë trim, i cili është quajtur Misra ibn Mahrej. Çka Misra ibn Mahrej ka qenë njëri i fort dhe i ka thonë kjo gruaja e bukur, ka qenë shumë e bukur, edhe i ka thonë nëse do mu martu me mu, kusht ta mbytish devën që cilën ka ardhur Salihu alayhis salam. Do thotë mrekullinë Allahut, nëse don kompenzim unë të jem pashortja e yte. Po ashtu ka qenë një ngjarje tjetër, ka qenë një grua e cila është quajtur Uneize. Është qenë një plak i cila i ka pas 4 çika të bukura. Edhe i ka thonë njonit Qadar, i cili ka pasën Qadar ibn Salif, i cili ka qenë i fortë dhe ka qenë mesin e njerëzve i njohur, ka thonë nëse ti e mbit devën e Salihut, atëherë dije se ki me zgjedhën cëllën vajzë dush për këtive vajzëve që ti ta martojsh. Qëka ndodhë? Thot ky Qadar ibn Salif i afrohot me shigjet edhe e godet në kam devën dhe rëzon. Pastaj shkon dhe e therë devën të cilën e kishte dërguar Allahu subhanu tala si argument, pra ki Salif dëmëhon e mbyt devën të cilën Allahu subhanu tala e kishte dërguar. Allahu azza wa jall thot: "Wa laqad arsalna ila Thamud akhahum Salihan an ya'budu Allah fa idha hum fariqan yahtasimun." Kur Allahu subhanahu wa taala dërgoi Salihun, një vllahun e tyre nga xhaku në mesin e popullit, ata u ndan dy grupe. Një grup që e besuan dhe një grup që donin që e mohonin dhe donin që të mbysin edhe devën mrekullinë e Allahut subhanahu wa taala. Thot pasi që e mbyti devën, në transmitime se e ka mbyti edhe devën e vogël që këqilla ka qenë bashkë me nanën e saj, dhe thot është interesant ku e transmiton Katadia, thot që nuk e ka mbyti ki, se Allahu subhanahu wa taala thot e ka mbytur popullin Themut, edhe Allahu subhanahu wa taala ka shkatru popullin Themut. Kurse këta ka qenë dy persona dhe janë bashkangjit pastaj edhe 7 tjerë. Por thot Katadia nuk e ka mbyti këta, nuk e ka mbyti ki Qadar ibn Salif, nuk e ka mbytën devën deri sa ka shkue të kitë burat, i ka vetë, a jini dakord ju me mbytë devën, deri se janë të kërdu kitë burat. Pas të i ka shku të gra, o ju gra, a jini dakord ju që të mbytësmi devën, ka në thonë, po jina dakord me mbytë, edhe thmit i ka pitë, a jini dakord, më thonë, kretë më konë dakord, o shfrik veç vetë të mare për sipër, deri se janë pajtu kretë, pas të i ka shku e ka mbytë me pëlqimin e kretë poplit Themut, që kanë qenë nga mohusit, jo nga besimtarët. Për atë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, thot se atë të cilën e ka mbytën, ka qenë nuk e tregon emrin, por thot ka qenë një person i fuqishëm që pak kishte në mesin e tyre, pra ishte kishte pozitë në mesin e popullit Themut. Kë personi domethën e ka mbytën atë devën e Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jalla thot: "Kadhabat Thamudu bitaqwaha." Themuti përgënjeshtroi për shkak të arrogancës së vet. Idhi mba'tha ashqaha, kur prej tyre më i keqi doli për ta mbyt atë devën. Fa qala lahum rasulullah naqata allah wa sukiyaha, dhe u tha pejgamberi atyre, pra Saliu alayhis salam, mos e prekni devën, lereni devën që të pin ujë që Allahu subhanahu wa taala ju ka porositur. Fa kadhabuhu fa aqaruha, ata e përgënjeshtruan pejgamberin, e përgënjeshtruan argumentin Allahut dhe e mbytën devën. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, Allahu subhanahu wa taala ju çoi dënime një pas njësh, rreshtas dënime, fasawaha, derisa ata i paloi për tokë, i rafshoi kit në tokë. Do të thonë nga dënimi që Allahu subhanahu wa taala ja u dha. Po ashtu Allahu azza wajalla thot me një ajet tjetër në suratul Araf, ajeti 77, thot: "Fa'aqarun naqata wa ataw an amri rabbihim." Ata e mbytën devën e Allahu subhanahu wa taala dhe
u refuzun nga urdhri Allahut subhanahu wa ta'ala, wa kalu ja salu i'tina bima ta'iduna in kunte minel muselin, na jep dënimin e se ti e pejgamberi Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot njëra, këto kanë ardhën shirkun, kërë lartësin dhe të gjitha mënyrat më mizore, më të shumtuar i ka pru ki popli. Kufrit në këtë aspekt, thot e para për tyre, thot se e kanë kundërshtu urdhën Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu i ka thonë, mos u afroni, ata janë afru edhe e kanë bytë devën. E para. E dyta thot, janë qesh me pengamberin Allahut. I kanë thonë, nëse ti e vërtet pengamber, hajde ta shofë në mbroje këtë devë, në ta mbroje zote këtë devë. Pastaj, e treta thot, i kanë kërku dënimin, hajde kua këtë dënimi. Po thot sot, po thot nesër, po thot mas nesër, kura këtë dënimi, po thot dhe të vjere dënimi, e dënimin, në ta bjen dënimin Allahu subhanu wa ta'ala. Edhe kanë thonë, nëse Salihu është pengamberi sinqert, e mbit në ta qena ma shpet në gjenet. Se në lodhi atonë, mas i kana pengamberi dhe për në të regonë nështë për gjenetin në lodhi, ta mbit në të qkoj për në gjenet. E nëse është gënjështar, atër ta mbit në të qkoj bashkë me devën, kurban, si kur edhe devja bashkë, nëse kur gënjështar, nëse i vërtet, atër të qkoj në gjenet. Dhe me honën, deri në fund kanë dashtën, ta pastrujnë, qof pengamber, qof nuk është pengamber. Atëher shka ndodhën, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, se ose ja'gjelune kebi sejjeti kabli l'hasenati, wa katë khalet min kabli himul me thule. Thot subhanallah. Dhe se talutin pengamberin atyre, që Allahu azogja t'ju sil ative dobi, t'ju sil mirësi, që t'i mbron nga dënimi Allahut, ata presin dënimin, thënë hajde ku anki dënimin, ngutën, thot, nuk kërkojnë mirësi, për ngutën, dhe më thonë të keqen e kërkojnë. Vëse ta kërkojnë të mirën e kërkojnë të keqen, hajde edhe thot se Allahu subhanahu wa taala edhe para këtyre siç u shkatrun edhe popujt e tjerë, sikur populli i Nuhit dhe populli i Hudit para tyre. Po ashtu thot wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haq, ka thon o Zot nëse kjo është hak, min indik prej teje, fa amtir alayna hijaran, o Zot na zbret prej qielli gurzin. Nëse vërtet kjo është pejgamber, atë na zbret me dënim gurzin nga qielli. Bi hijaran min as-sama. Au i'tina bi adhabin elim, ose na bjen me një dënim shumë të dhëmshëm. Para mendoje, vese me kërku mirësi, ata vazhdimisht dhe me thonë rebelohen dhe argumenteve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu azza wa jalla, wa kana fil medinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ishin nëntë veta të cilët bëshin prishe në tokë dhe nuk bëshin përmesim. Dhe me thonë këta dy veta, jo në bashkanë gjithë 7 veta, janë bo 9 veta, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, për të mbyt devën dhe për të rebelu pengamberit të tyre. Wa kalu të kasemu billahi, lene që e kanë mbyt devën, por kanë bo beje, janë bledhë bashkë dhe janë besatu. Wa të kasemu billahi, lene u bejjitan në hua ehlehu, thumme lene kuru li velihi, ma shahid në mehlike ehli, wa inne le sadikun, janë bledhë bashkë, kanë betu njëri tjetrin, që të mbytin Salihun edhe atë natën, edhe kur të na vesin neve se ku, a i kini bon e thejna vallahi se kina bojnat sinqert, o i në lesadikun në të vërtetën e thejna se kina mbyt, dojnë të mbytin natën, ashtu si që pengamberi së razëm kanë dash të mbytin kur ka dash me bo hijret, jam bletë këtë me kasit, kanë thonë njo se do t'i hakmirët një familje se ki Salihu e ka pasën familjen e madhe dhe kanë pasën një krye plak i kabiles, i familjes këti, që janë qu familja, që mos shohën familja me mit natën kur nuk e shohë në hiq, nuk në shohë askush, edhe thënë vallaj në janë sinqert nëse kena mit. Çka thot Allahu azza wa jall, wa makaru makran, ata bën kurtha. Wa makarna makran, edhe ne bëm kurtha. Wa hum la yash'arun, për ata nuk i hetun kurthat tona që ja bëjnë natyrë. Çka thot, fantadhir kayfa kana aqibatul makrihim. Fantadhur, thot Allahu, shiko se si ishte për fundimi i kurthave të tyre. Inna damarnahum wa qawm ajma'in, ne i shkatruam dhe popullën e tyre në përgjithësi. Pastaj thot fetilke bujutuhum, këta janë shtëpijat e tyre khawiyatan, të zbrazura. Bima zalemu, për atë krenësinë të cilën e bënin. Inna fi dhalika la aya, këto janë disa argumente, janë disa ajete për ata likomi ya'lamun, për ata popullin që kuptojnë. Wa anjayna alladhina, wa anjayna alladhina, dhe i shpëtuam ata të cilët kanë besuar, wa kanu yattaqun, dhe i frikonin Allahut subhanahu wa ta'ala. Pasi që
i ndodhi disa të këqia, fillun mi u shpërndo, Allahu subhanahu wa ta'ala va ndaloj shiun, nuk ishte thatsie madhe, ata i than, para me ndoje, që ka i than pejgamberit e tyre, kalu të tajrë ne bike, tha ne, po bëjna, po mendojna se fa që po na takon neve kje e keqja, ti o pejgamberi je fatzi, me ardhen tonë, në mesin tonë, ti po na bon neve shkak për ne, për me në ardhenimi, si kur mës kisha ardhë, ti s'kish ardhenimi, inë në të tajrë ne bikum, qka në të tajrë, arabët e kanë pasë maherët, kur kanë dasht të bëjnë një trekti, kur kanë dasht të bëjnë një uthtim, kur kanë dasht të martohën, kur kanë dasht bëjnë një punë, e kanë bërë një plumb. Edhe kanë gjithë plumbin. Nëse ka shku plumbin nënën e djathë, kanë thonë kjo hajër, uthimi i mirë, do të bëhet martesa e hajrit, do të jetë fejesa e mirë, do të jetë tregtia e mirë. Nëse ka shku nënën e majtë, kanë thonë kjo do të jetë uthimi i keq, tregtia e keqe, familja e keqe, do s'do të ketë hajër këta. Thotë po mirë, ai plumbi nuk kupton, ai plumbosh, s'ka trun. Ai flit, ai kata gjyshe shkon. Thot në herë ka shku në djathë, në herë ka shku në majtë, po në herë ka shku thot para ose ka shku në brapa, nuk ka shku asë në djathë dhe asë në majtë, që ka në bua, ka në gjujtë edhe njëherë, edhe njëherë, edhe njëherë, deri sa ka shku në majtë dhe se në djathë. Te ta ju. Edhe sot për shemë në konë mesin tonë, kur kalon dhe se një njësorë, e dhinë pinaltë i gjunë, që ka thot, a, ka me posë bereqet, ka me posë hajrë. A din, kjo besit ni, që kjo te ta ju, se fati nuk e bëja i sorë or sorë. A sura, për shembull, a plumbi e ka hajrin dhe sherrin? Jo, Allahu e ka hajrin dhe sherrin. Nuk e kanë tjert. Edhe kjo besitni, a kaloj vallai mat se zejs, e mos kalos se problema. Mos i mes divaderave se të vdek nona. Afton. Kët janë këto, lidheni pa të kujt të kalit te dera se kemë pas nafak. Si ka buaj kali ka 4000 të hangur që të, kur çfarë nafak s'ka, afton. 4 pa të kujt më afton. Kimë një te dera do ta kesë kët bereqetin dhe mirësinë të shtëpia vet pse e koni pa të kujt kali. Gjithon të tajrë nabike, ne po mendojna se fati i ketë që po vjen nga ti, u obiben me ake dhe nga besimtar që një bashkë. Ju një sebeb, ti që e bini fatin e keshti dhe popletin i ju. Kale ta i rukum inda Allah, tha se fati juaj i mira po i ketë që shëndorën e Allahut subhanu tala. Bel entum ka mund të eftenu një popull që po sprovoni, një popull që s'po kuptojnë. Një popull, do më thonë, qka vetë të mundoni mi sulmu pengamber të Allahut dhe nuk jeni ata që kuptojni. Për ata një dit, prej tabinve, ta usi bën kejsani, u thëtoj me një person, dhe të undalë të pushoje, kaloj thët një sore zez dhe e fliqi, dhe tha, a, tha ki, u thimi ka na i kajrit. Qka tha ta usi bën kejsani, wallahi, ma prej kësaj dite, ku nuk u thëtoj me tije? Pse? Se ti po ban besitni, ti po ban loj shirku, i cili është dhe më thonë bështetje në plumb. Thot, kur pasi që i kapit thatsina, Allahu subhanu tala ju ladhë tive 3 dit. Mërë në 3 ditet pendohën, me gjitha ta prapë Allahu subhanu, me gjithë embyti, devane, bën, qka zbanë, kretë zezat, Allahu prapë i dha ative 3 dit afat. Thot, 3 dit, cëla ishte dita e ente. Ditën e ente, ishte dita u frigun. Për i frigës, thot ftyrat e tyre ju banën ftyrat verdha nga friga. Pastaj të ditën e gjumon ju bën ftyrat e kurt, e skuqura. E ditën e shtun ju bën, dhe më thonë, ftyrat e zeza. Nga friga, nga shtëpijeve të pritëshin dëni, me gjitha ta nuk hekshin dorë nga ajo të cilin thëshin eja dhe prite dënimin se do të aprismin e dëminin. Allah Azogel që ka thot në suratul Hud, fa akaruha fa kale të metta u fidarikum thalatha jam. Allah u tha, ju banonin e për shtëpijet juaj edhe 3 ditë kini rath. Edhe 3 ditë. Dhalike wa adun gajru me gdhub, kjo është një premtim që nuk është gënjeshtër, nuk është rejnë, po është premtim i Allahu subhanu tala. Falem me gjë e emruna, e kur erdi qështja jon, urdi jon, dënimi jon, ne gjejna salihan, o ledhina amenu mahu, e shpëtuam salihun, a.s. me poplën e ti, bi rahmetin minna, prej mëshirës tonë, që ato ishin besimtar, min khizi jo me idhin, prej poshtrimit asoj ditës, dhe më thonë dënimit asoj ditës, inë rabbe ke huë el kawiju el aziz, Allahu është i fuqishëm, Allahu subhanu tala është i fuqishëm dhe i lartë, krenar. Pastaj, thotë Allahu subhanu tala, wa akhadha alladhina zalamu sayhatan. Çfarë dënimi Allahu subhanahu wa taala ju dha? Para më thënë mi thon se me popullave kemi thon me atë. Dënim ushtria Allahu subhanahu wa taala la ya'lamu junuda rabbika illa hu. Nuk e din askush ushtrinë Allahut.
Çka ishte dënimi Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala, fa akhadha alladhina zalemu sayhatan, ata që banën me një sajha, që dhe me thonë një brit me madhe, për njëherë një brit me madhe, për një brit më së madhe, thënë mu fesirin, gjdo sen që ka pas, gjdo organ i ka plas në bark. Gjdo organ që ka pas, nga brit me madhe, me tru, me organe, që ka pas, janë pëlci, copa, copa është bo. Dhe me thonë, nuk i ka mbet organ është bo, Allah thotë khawije, janë bot shpras, ta sikur për shemëll ena e cila zbrazit, është e zbraz mrejna, s'ka kur gjo. Që ka thotë Allah subhanahu wa taala, "Wa akhadha dhalimu sayhatan fa asbahu fi diyarin jathimin", dhe u bënë në për vendanimet e tina jathimin, çka sikur ai bari kur thahet edhe bëhet domethën copa, ha, bari i thot, s'ka kur gjon, i thot kret mrenë domethën është tha sikur se bari jathimin e thot ka an lam yaghnu fiha, sikur sa ata mos me pas jetu asnjëherë në atë vend, sikur se mos me pas qenë ata, mos me pas banun ata vende. Ala inna Thamud kafaru rabbahum, Thamudi e mohoi zotin e tyre. Ala bu'da li Thamud, qoft mizor i mallkuar, pra mallkimi i Allahut qoft kundra Thamudit, pra popullit Thamud. Para mendoje çfarë dënimi me një brit madhe vdiçën kret. Kjo do të tregon se Allahu azza wa jalla don ta shkatron një popull e shkatron për një herë. Edhe nuk i shihen as gjurmët atyre, as që mendon se ka pasur ndonjëherë, do të thotë njerëz. Në fund është interesant, Salihu alayhis salam pasi që shkatrohen ata kret, i shkatron Allahu azza wa jalla, i dhimën, edhe shkon tek ata, edhe i shef, fatawalla anhu. Largohet edhe i shef se si ka shkatrur Allahu subhanahu wa taala. Thot fatawalla anhu wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi, o popullim, ato të dekt. Këtë shkatrum, o popull jam. Unë ja kumtova fenë Allahu subhanahu wa taala. Unë ja opruna shpallën juve, wa nasahtu lakum, dhe ju këshillova ju. Ju këshillova vazhdimisht me këshilla, ju këshillova me të mirë, wa nasahtu lakum, walakin la tuhibbun an-nasin, po ju nuk i dëshi këshilluesit. Ato të vdekt. Pra ta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam luftën e Bedrit, që është lufta e madhe, pasi që ndodha e madhe dhe Allahu subhanahu wa taala ja çon premtimin vend pejgamberit aleyhissalam, thot wa'dak alladhi wa'atani, o Zot, premtimin që ma ke dhon, premtimin që ma ke dhon, thot i ngrit dur derisa edhe palltoja i bjen pejgamberit aleyhissalam prej supëve. Del Ebu Bekri dhe ana, thot ja ngrin supët, i thot ja Resulullah, Allahu ka me ta pranu përgjigjen. Pasi që fitojnë luftën e Bedrit, 70 i robrojnë, 70 i mbisin, prej tyre Ebu Xehlin, Ubej ibn Khalef, ata kryetarët e parit të Mekës, pejgamberi alayhis salam i urdhëron me i gjujt me një pus. Krejt mushrikët, një ka një. Pasi që i gjun ket, edhe ndalët mbi pus edhe i thot: "Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan?" A gjetët ju ata që u premtoi Zoti juve? Nahnu wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ne gjetëm atë premtimin që Zoti na premtoi, domethënë fitoren. E ju a gjetët atë dënimin që u ka premtuar Zoti? Omer radhiyallahu anhu tha: "Ya Rasulullah, atë janë të vdekur. Atë janë të vdekur." Ja Omer, tha Omer, vallahi ata ndëgjojnë tash më mirë se sikur ti që ndëgjon. Ata ndëgjojnë këtë moment më mirë se ti çka e të ndëgjoj tash. Sa Allahu ka mundsua ative që ta ndëgjojnë, sa ata ishin krenar sikur që u tha Salihu popullit vet, unë ju isha pejgamberi i Allahut, ju këshillojsha me të mirë, por ju nuk i doni këshilluesit, edhe në fund i shkatroi Allahu subhanahu wa taala. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditëve kalun, thotë se transmeton Abdullah ibn Omeri, thotë kalun sahabët tek vendi i Themudit. U ndalën dhe murën disa enë, i mbushën enë me ujë, i ushqin devet e tyre me ujë, murën dhe bërën disa brume për të ushqime dhe gatesa që murën, domethënë prej ujit. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam erdhi, Xhibrili i tregoi se kjo është vendi që e ka shkatruar Allahu subhanahu wa taala, dhe është vendi i popullit Themud. Pejgamberi alaihi wasallam me shpejtësi u ngrit, i murë sahabët, derdhi enat me ujë, tha derdhni kret enat me ujë, dhe kret ushqimin gjueni, për shkak se kjo është vendi që e ka shkatru Allahu subhanahu wa taala popullin, unë frigohën se ndoshta Allahu do t'ju shkatron. E para mendoje, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka thonë, i ka zbraz ata enë, sot kapi njerëzve se Allah ka mbetën, Allah argument vakalon, ata që ndërtonin shtëpijat mdoja, palaten, ndërtonin në përra, ato kodrat, ako, dhe më honë, kanë betë ende, shkojnë njerëzit fotografohen, keshin, knaqen,
A pejgamberi sa më ka thonë, mos rrini ata nëse i shihni, hikni prej aty venit, se frigohem se do t'ju kapë dënimi Allahu subhanahu wa taala. Siç thot pejgamberi sa më ka thonë, la tadkhulu ala haula al muadhabin, mos hini tek ata që ka dënuar Allahu subhanahu wa taala. Pse po frigohen se kam ju kapë dënimi juve, domthonë nuk lejohet me shku ta ka venet ku Allahu subhanahu wa taala i ka shkatrur popujt, për shkak se mundet më u shkatrua edhe juve duke u qesh, duke u zbavit në për vendet që Allahu subhanahu wa taala i ka ndaluar. Po ashtu thot në vendin Hijr ku kanë qenë populli Themud, ju ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam, la tadkhulu fi masakin, mos hinna për ato venet, illa an takuna bakiyni, përpose nëse jeni duke qajt. Nëse shkoni me qajt, me marrë bret duke qajt vërtet, hini. Fa in lam takunu bakin, nëse nuk jeni duke qajt, fala tadkhuluha, mos hini. As me marri bret, as me këshin, nëse një të qajt, po, nëse sini të qajt, mës hini. Ka thamë se, e khafë e njësibë, ku mitë me esabe hum, se unë frigohum, se do godet, ajo që ka i ka godit ata maherët. Më thonë dënimi i Allahut subhanu tala. Dhe në fund, prej kësaj që kemi përfitu nga mësime dhe i breti që është, e para se pengamber të Allahut kritë kanë thirë në rrugën e Allahut subhanu tala, dhe se një pejgamber mu përgënjështrua, sikur me përgënjështru këtë pejgamber, Allahu thot, këtë dhe Themud li mursalin, Themudi përgënjështroi pejgamber. Po si ka bërë çun këtë pejgamber? O ku një pejgamber Salihu. Por një pejgamber me përgënjështrua, sikur me përgënjështru këtë pejgamber që kanë ardhur. Ne kena emën e Rasul, a me besu pejgamber të librat. Nëse ne besojmë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, një pejgamber mos me besu. Ti nuk je musliman. A Allahu ka thonë këtë dhebet Adun il Mursalun, apo këtë dhebet Themud il Mursalin, domethënë edhe Adi, pa edhe Themudi kanë përgënjështruar pejgambert, ata kanë përgënjështruar një pejgamber. Domethënë këtë pejgamber kanë ardhur në teuhid dhe do të më besu këtë pejgamber dhe një mohimin e pejgamberit ose sikur se më mohu këtë pejgamber. E dyta, Allahu subhanahu wa taala jep afat, ju dha 3 ditë, ju dha afat, ju çoi mrekulli, ju çoi, domethënë Allahu i afatzon, ama Allahu subhanahu wa taala nuk haron. Dhe në fund kur vjen koha i dëshkon. Domethënë Allahu subhanahu wa taala elan, e shef dëni zullumqar, ban zullum, thotë subhanallahu, pse ba Allah nuk ja thën çafën këtij. Sikur besharit për shemb në Siri ose në vendeve. Allahu elan, por nuk e haron. Kur do ta nënçmon sikur Gaddafin, që nënçmoi si miq, që nxjerrën pikë kanale duke rrefë dhe duke mit, etj, si Firauni, shumë. Do të vjerë koha që kam i shkatruar Allahu subhanahu wa taala këtë. Por Allahu elan, deri kur, deri Allahu subhanahu wa taala e din momentin kur Allahu subhanahu wa taala i ndëshkon ata, edhe ndëshkimi i Allahut është shumë i rrept, shumë i dhëmshëm. Po ashtu për kësaj përfitojmë edhe ligjëratën e parë, pjesës parë, që nga ndalimi i hakit shumica kanë qenë në shkak baballart. Kur i kanë thonë ata, "E, adhuroni Allahun sian," ka thonë, "Ne i pasojmë baballart ton dhe shkojmë pas tragjeve të tjera." Domethënë sebepi ka qenë baballart që i kanë pasu pa argumente. Dhe e katërta, kriminelet, edhe nësi ju bjen argumente, edhe nësi ju bjen argumente, edhe nësi ju bjen, do me thonë, në mrekulli, ata për sëri nuk besojnë, si që nuk kanë besu popli Saliut i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah ju dhëzon ata të cilët e kanë zemrën e tij të pastër, të cilët janë njerëzit butë, sjellshëm, të cilët i ndëgjojnë porosit e Allahu subhanu tala, pra lusim Allah në azoqel, që Allahu të najet bereqet, në këtë ligjëratë dhe të na zbutë zemrat dhe të marrim përfitojmë nga këta ligjërata të cilat i ndëgjojmë. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu ju shpërbleft.